qepra të nderuar shikues, jemi mu në qytetin më të bukur shqiptar, në qytetin bregdetar të Ulqinit Antik, të Daurkejonit të famshëm, dhe duhet të flas sot për ju për një rast të veçantë, për edhe një histori të kompletisht të panjohur, domethënë. Qëndrimet e mia i nderuar Egim Beko, ka mundsi dy fjalë me ty? Dy fjalë? Bukur. Dhe më thënë, jemi në Ulqin, jemi tek tyrbja e Fanit, për të cilin i kemi kujdestar familjen Peku, dhe në momentin e lutjes nuk do të atrazojmë kujdestarin e kësaj tyrbe, por duhet të flasë edhe dy fjalë për tyrben e Sheh Hysenit dhe Lutfeut. Agim, nderimet e mia, për shëndetje. Na të rega, me dy fjalë të vogle, dhe më thënë, tyrbja e Fanit, një fëtë Ulqin, edhe që pasë gjyshës tjuj Hafize Pekus, Havas, aja thot që ka qenë tyrbja e dë vlëzërëve, Lutfeut edhe Hysejni. Sheh Lutfeut dhe Sheh Hysejni. Na të regojtë të lutëm pak ma gjatë, pak ma tepër, qka mund ishme na folë për këta dë vlëzërë? Këta dë vlëzërë kanë qenë shumë besim të asforës nga e vahë të shanë. Po? Që këmë ba lutje gjithë për disë të dhe. Pa, kone para 300 vjetë i këtë shqenëtuar të kone Austro-Angrezër, në ku këndë ashtë me sëmu këla në Ulqinit, më tha në Ulqinit që është njohë si këla e Ulqinit të pak ka pas, të ka pas. Pa, të është të pa fjasë të histori, shumë histori interesantë. Edhe, kur e ndash anjet nesh me mu afru, dhe më tha në këla e Ulqinit për me sëmu, të dhe vlezën kanë qëllu para detit, para detit, se fërë që e kanë marë avdesha dhe kanë qëllu gjamia, dhe gjamia ishtë afrë, që ka qenë të mija marinarëve, pa. Të mija, dhjetë se ishë 400 vjetë e vjetër. Pa, lutëm, ishë një dhe mija parë. Pa, këndashtë me, ku i kemi pa, anje të afru, dhe më thanë, Ulqinit, ta kanë hynë detë, kanë arsë të gjerë në gjithë kanë dhe kanë gjyre, dhe kanë ba dua, kanë kanë pa lutën Allahu të Rëshanu, ka ban dua, ishë ka dhe zotë i në mundësën, për me një mu vendet vetë, për me regu anje të pasën pasën. Edhe ashtu si kanë ba dua, edhe ashtu kanë rrash detin rrëshëm me dorë, edhe përthuaj se duhet të tyne u janë basi kukra. Ashtu, që janë tjera, gjotë të gjeshan ja banë vanë, në kanë ka burë. Edhe, ja plëcën të shirën e tyne. Ja plëcën të shirën dhe qënë valë, edhe që, dhe më thanë, ata një të lërgon nga, dhe më thanë, lërgën nga veni, edhe disa humben, disa shkuen dhe në bazët të përë. Qish kur kujdesin i për tyrë për akim? Tyrëja, nga për tyrë për kujdesin, për më një qërë vjetë. Pa, ja e bani kujdesin e saj? Nuk ka naci, nuk i vezim qirët. Njështë gjithmon ka qenë atë dëtë që që të eshim për para dhe pleshtë. Ulqinë e kem roj të të dy dhe të tyrë vetë. Shka dhe që ka ta është me nëllë dhe shka ose kem pa dhe një pa të kesi, përshetë që s'ka qenë gjama kesh, i kemë përë përshemur të shirin dy havdije për shnetë. Pa, pa. Edhe i këtë kemë dhejës për shnetë njërë njërë që e kemë pa njërë. Për atë sakrifici që e kemë bëtë atë dy besimtarë ka që të nëjë? Normal. Edhe sahi që ka pas ndodhe përshemur në kalase, shpesher ka pas ndodhe bila që e shërzu dikush ose kara dikush. Kaladi e tesh ma atë mesë dikush. Asë vetë që të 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 në kohët e luftës disa pjestarë të besimeve tjera kanë desh me shu këtë tyrbe? Tu e thunë të shonë që kja shpija të ku si ishtë të mirë të këtë tyrbet. Në të nga qenë që vojvodë, të nga qenë vojvodë. Pa, vojvodë dhe si më popovici, pa. Vojvodë i pari u tjë. Pa, ata ka ndash me gati të shpijë që me thonë dhe gati me tejtë me tyrbe. Pa? Dhe pa, për ditë të ka e cikën për punu, dhe i nesë natë e për pasin e vërë pas për të dhe më thani, nga ditën e natën i shdu? Ditë të ditë, në ta, në mënu me nga ditë, dhe i nesë për kështë që ndafshë. Kështu që ata, që më thash, për shpirët e fina e ka ngushtu për këtë zotin e asaj shpirë që ka dhe shpirë të du, dhe ata ka i vetë, dhe i kanë thanë që duhet më lërgu, nga se të mërë të ditë shpirë, duhet më lërgu për e kiva, dhe mi mërë me tu, bëndë e tyrë besë, edhe dëshme në arri qëllimin që të me bashkë pinë vetë, pa në dëshme në lërgu, për e të edhe mi... Që me elan këta venën e me elan, pa. Edhe ashtu a kemë se e kemë
falendërues më thënë. Tyvet edhe kanë lërgu për vendet dhe kështë që kanë arritë që rrimin e këtë bashkë. Të falendëroj shumë për këtë spikim. Ishte kënësia veçanë, ke përshëndetje edhe prej Naimit dhe vllaut tim edhe vllaut tënd. Edhe ishte kënësia veçanë që jeni tu e majt këtë tradit të jashtëzakonshme. Sepse ish me të vërtet ish një legjendë që nuk flitet në qenë shumë, por edhe ish mirë që erdhi nga goja e kujdestarit të tyrbes Agim Pekut dhe familjes Pekut, cila këtë traditë e manë gjallë. Ju të falenderoj. Unë do të mundohem edhe në mënyrë historike të alidhi çështjen e rrethimit të Ulqinit prej, dhe me thamë, kontit Venedikës i cili e bane këtë punë. Përshëndet edhe njerë. Miru papshim. Zoti ta pranoj lutin për çdo gjë. Të ndëruar shikus, ishte një kënaqësie veçantë, ishim me Agim Pekun, i cili është kujdestari i tyrbes në Ulqin, tyrbja e Fanit. Tash ka gjasa që emri Fan, domethënë ishte edhe sipas gjenealogjisë të fisëve shqiptare, sipas njohurisë ish fis mirëditor, sepse ekziston edhe lumi i Fanit, i cili faktikisht ish Fani i poshtëm dhe Fani i lart janë domethën lumi Fan dhe mirët vesh fisi i mirditës Fani ka shumë që më qenë që kjo familje domethën këto dy besimtar i kanë taku këtij fisit domethën prandaj edhe emrin kjo tyrbe ende sot e ka tyrbja Fanit por dua ta lidhi tani dhe dua ta cilësoj se kjo ish faktikisht një legjendë domethën ne si historian nuk mundemi t'i bazojmë gjërat historike në bazë të legjendave, por mirët ato janë të dorës dytë apo dorës tretë, por unë duhet të flasë mbasi historia ka fakte, historinë e rrëthimit të Ulqinit i cili bëhet në vitin 1718 nga Republika e Venedikut, apo si shishe njoftën atëherë Serenissima. Republika e Venedikut kishte problem të asaj kohë, sepse Ulqini ishte nën perandorinë Osmane dhe pothuaj se ishte pengesa ma madhe e Venedikut, sepse ishte qerdhja ma madhe e piratëve, dhe më thënë piratet më të mëdhej në gjirin e këti gadishullit balkanik ishin shqiptarët e Ulqinit. Dhe t'ju them të shka, ishte mu pikrisht, një ndër njerëzit më ndritur, marshali i njoftun, Johannes, Mathias, Fon, Shulenburg, i cili ishte i paguar nga Venediku, dhe në vitin 1718, faktikisht me 200 anije luftës, gati 11.000 ushtarë, e rrethoi Ulqinin. Ishte një rrethim i gjatë, ishte pothuaj si një rrethim gati një mujor, i cili, dhe më thënë, Shulenbergu e studioj shumë bukur dhe duhet të falenderoj edhe Gazi Qitakun, i cili e gjeti një hartë e cila ishte e vizituar nga Shulenberg dhe kjo hartë ishte dhe shka që e para herë ne kemi kuptuar se Ulqini u rrethun nga forcat venedikase të asaj kohës dhe me rrethimin e Venedikut të ishte domethënë çështje që Venediku ta pushtoi Ulqinin. Ulqini pushtohet në dyr dhe nuk mundet të mposhtet. Ishte një rast jashtëzakonisht interesant sepse atë çka foli kujdestari i tyrbës Agimi Shulenbergu në ditarin e tij thotë që ndolli thotë një me datën 6 gusht të vitit 1718 ndoll një stuhi e madhe e cila i then gati 6 anije apo 6 galje të asaj kohe dhe faktikisht i shkakton një dëm të madh. Tani lidhet këtu legjenda e tyrbes të vëzëreve me shkaqe historike, kjo është diçka që mundemi ta diskutojmë ndoshta më vonë, por kjo është çështje domethënë interesante sepse ndodh që ishte hera fundit që perandoria osmane lufton me Venedikun e asaj kohës. Kjo është domethënë lufta aty në fund deri kur shkruhet marrëveshja e paqes në Pozharavacin e asaj kohës, që ishte atë nën perandorinë e Habsburgëve në vitin domethënë 1718 në shkruhet kjo domethënë paqja ndërmjet perandorisë osmane dhe Venedikut. Kurse ndërmjet si është domethënë faktikisht mbretëria austro-hungareza asaj kohë dhe mbretëria e anglisë. Domethënë kjo ishin ndërmjetës dhe nënshkruhet kjo paqe, por faktikisht në momentin kur nënshkruhet kjo paqe Johannes von Schulenberg nuk e din këtë gjë dhe pse ishte çështja me vonesë. Domethënë nuk dihet se kjo paqe nënshkruhet fare dhe faktikisht luftat vazhdojnë dhe ulqinakët e mbrojnë me një trimëri të radhë mbrojnë Karan e Ulqinit, edhe pse Shulenbergu ishte një hero i njoftun i cili faktikisht e mbrojti disa vite më parë me 1716 e mbrojti Korfuzin, i cili ishte faktikisht njoftu si trimi i Korfuzit, i cili ende sot e ka përmendorën në Korfuz, ai nuk mundi ta marri apo ta rimarri Ulqinin dhe u desht sipas
mirët vesh si pas kësaj paqe të nënshkruam në Pozharevacin e sotshëm, apo Pozharevic shkruhet në historinë botërore, ai faktikisht u tërhjek nga Ulqini dhe ishte një fakt shumë interesant për shqiptarët që në ndihmë i erdhen edhe shqiptarët malcor nga Hoti, të cilët faktikisht e thyen në një moment rrethimin që forcat venedikase e ban Ulqinit dhe qysh atëherë, domethën bajraku i Hotit njihet në malcisë që një ndër barakët më kryesor. Domethën kjo është fakti i vërtetuar, të cilin e gjetën në librin e fisë shqiptare të dietarit dhe albanologut të njoftun Robert Elsi, për atë që doni të ta shikoj, domethën flasim për vitin 1718. Ju përshëndes, ju falenderoj për ndigjesë dhe falenderoj edhe një herë Agimin që na shpalosi një histori të radhë edhe të panjohur për Ulqinin ton, i cili ju pret me një dëshirë të madhe me këto valet, që duhet thatë sek edhe një gjë, po qovë se dërimet e mija, ishtë një histori që duhet edhe tjetë të përmendu, që mu këtu, kërana a vogël, këtu ishte dhe me dhenë kantieri mëj i kryesori ndërtimeve tanieve para vitit 1800, dhe me dhenë këtu ishin ku ulqinakët i ndërtoshin anijet e veta, që për fatë keqë sot nuk janë, edhe mirët vesht i gërgojshin anijet prej moles me ardhë, dhe me thanë që mu shgërku, sepse mirët vesht edhe molja Ulqinit ishtë faktikisht njajtën thëllësi me atë të Durrësit, ishtë diçka e panjohtë, por kemi të njajtën thëllësi me molen e Katorit, apo Kataros, që njivët në historinë e Evropës, por duhet atë seke, dhe me thanë se Ulqini ishte vetë në vend në Mezdhe që kishte kantierin e ndërtimit vetë dhe kishte vullin e ndërtimit bashkë me Raguzën, që ishtë Dubrovniku sot, dhe Ulqini ka pas të më thënë vullin e vetë të ndërtimit anijet, që për fatkeq sot nuk kena asë një anijet që të na rikujtoj atë histori të lavdishme të Ulqinit ton, apo da Ulqinonit antik. Pra ndaj, më bërmendja... Jo vetë marim, por... Ishtë interesant edhe dhe shkaj duhet të ceki para se të mbaroj, ishi vetë një vend në Bregdet, në tërë Mezdheun që s'ka faktikisht jo vetë marinë e vetë, por nuk ka drejtin të ankorohet vaporet në port, dhe më thënë nësë jemi port. Ishtë Ulqini cili Ulqinakët kanë shëtit botën, nëse të skena një anije që me shku prej Ulqinit me shku me thënë Durrës, nëse skena një anije me shku në Dubrovnik, apo në Raguz, nëse skena një anije me shku në Venedik. Dhe kjo ishtë marja e gjithë njerëzve që e kanë pasë pushtetin Ulqin për 30 vjetë që në ende sot skena port në Ulqinin tonë që ishte vendi kryesor, dhe më thënë, i Bregdetit Shqiptarë. Kjo ishtë Bregdetit Shqiptarë i cili sot po thuaj se ishtë me të marë madhi me pa një anije. Ju përshëndes edhe njëherë dhe Zotë ju bekom gjithve. Kudo që jeni dhe kudo që e keni pakte të inqezim të vogën për ju. Unë, Samim Damuri, ju përshëndes dhe pikrisht të vlatë na imit në Australinë e largët e përshëndes në madhë edhe gjithë juve që e keni pakte video dhe ju dëshiroj një mirë se ardhi në Ulqinin tonë që ju pret me madhë. Ju falenderoj. Thank you.